Çar pune ka punu me pejgamberi kur ka qenë i ri? Muhammedi alayhi salatu wassalam si i ri, i cili deri tash tham se ka gëzu fatin që ka qenë nga familja më e madhe, më me vlera, me pozitë të lartë në mesin e Mekkasve edhe Arabëve në përgjithësi të asaj kohë, që janë mundu çdo herë të punojnë, të veprojnë e të ushqehen me djersën, do më thonë që ato e japin. Gjithashtu edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pas asaj që tham se i ka vdek edhe gjyshi që e kalon në moshën 8 vjeçare, për ta u kujdes migja e ti Ebu Talibi. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam si i ri, ku para kësaj të ceki se migja e ti kur ishte në tregti edhe ai e mirë të pejgamberin alayhi salatu wassalam. Qishtu kon i ri? Prej moshës 12 vjeçare. Mm. E ka marrë me vete. Edhe pse nuk ka dasht që ta merë. Mirë po, pejgamberi alayhi salatu wassalam si i ri ka ngul kam që të shkon dhe mos tjetë barë për migjën e ti. Po të ndihmojë. Ndihmon të jep mundin e vetë, kontributin e vetë edhe të ndihmon edhe ai më thot tjetë pjesë e asaj që familja siguron furnizimin edhe riskon. Po, ndërkohë ka punuan si bari, ka rujt dhënt. Rujt dhënt të familjes, po ka rujt edhe dhënt e banorëve të Mekës, apo fisëve të Mekës. Që kjo, tham para prakisht se këto janë krejt para përgatitje për pejgamberin alayhi salatu wassalam, i cili do të bartë një mesaj shumë më rëndësi se sa kjo. Mirë po, krejt këto punë kanë qenë që kanë pas lidhje me atë që do të vjenë më vonë. Pse? Se gjatë angazhimit të ti në atë shka ka qenë bari që i ka rujtë dhëndë, delet, edhe ashtë interesant se natyra e deleve e dhënve është një natyrë shka, një tabiat shka dallohon nga gjitha kafshët. Subhanallah. Është një, ndoshta ja vlen të cekim këtë rast se është kafsh që Allahu e ka beku. Po, qysh e ka beku? Edhe tjerët kafsh nuk janë bekume, po gjithat përveç atyre shka Allahu si ka beku. Tash Allahu i nderoft. Edhe shikuesin gjithashtu. Nëse ndalim edhe pyesim. A dhan ka më shumë në botë apo qen? Normal që dhan. Dhan. Po. Tash një dele zakont lind vetëm një kinç. Po edhe ato gjatë duhet të prit. Tralla janë ato që lindin 2 apo edhe 3 edhe më rrallë. Po shumica janë që lindin një kënç. E qënt? Qënt rënë, ku shrinjit e kudra, rënë qënt vërgjë. Po. E tash pëse të këtë dhenë më shumë se sa qënë. Sepse është e breqeshme. Tash, dhe ta rrimate. Tash prej dhenëve, sa therën. Plot. Me shumit. Bile, alo, se lonë mu bot dejnë, këto meraklit e kinxit. Sa therën shumë. Në bot. Po që nuk therën, subhanallah, veç në kina ta. Po, po. Allahu na rujtë, alhamdulillah, që Zoti në ka udhëzun këtë din. Amin. Edhe, tash, po pse lind pytja dhe janë rëndë ma shumë se sa qëndë. Allahu, pse ju ka onë bereqet? Këtu është fshehtësia. Se dhënt bin me flet herët edhe qohën herët. Alo ka këtu mësime. Po, breqeti i kohës që Allahu ja ka dhënë kësaj krijese, dhe ma thonë, se bin herët në gjumë edhe qohën herët. Po kjo vlenë edhe për njerëzit. Po, a e kunder të ato që i thamë deri tash qëndë? Qëndë, po ato lehin gjithë natën. Gjithë natën qutë, ditën flenë. Po kjo është mësim për njerëzit, për neve.
se ai cili bjen herët, qohet herët, Allahu i jep bereqet. E thash për nga meri, alihi salatu wa salam, natyra e dhenve është asisoj, qka? Të duhet kujdeset. Duhet kujdeset edhe të ruhet mos të hinë, mos të hike, banë zullomës, di qka e sen, po. Hinë për edhe, pacet huja. Po, edhe, kjo ka qenë që për nga meri, alihi salatu wa salam, në rini, është marë, është kujdes për të rujt dhenët. Ndërko, kur arrin moshën që arrin një moshë që më thot ka dasht të largohet për e dhenëve, atëherë ju ka dhonë trektis. Si baba i vetë. Pa, sigurisht, ka ndjek rrugën e familjes përgjithsi, po edhe prindit të ti Abdullahut. Atëherë angazhohet thash me migjen e ti Ebu Talibin, i cili fillimisht refuzoi që ta marrë Muhammedin alayhi salatu wasalam me vete, duke pas frikë nga ajo që do ta gjen diçka, do thotë se kanë shkuar në Sham, atje Basra, në një vend kanë arritën, edhe nuk kanë arritë deri në Sham direkt atje. Mirë po, ka pas frikë se do t'i ndodhë diçka Muhammedit alayhi salatu wasalam si i ri, janë kthy nga një vend, apo thuhet e ka kthy, apo tregohet se ai vetë ka kthy, duke pas frikë se mos t'i ndodhë diçka, se atje dikush prej dietarëve të asaj kohe kur e ka pa, që Allahu e ka përshkruajt në librat e mëhershëm, në Injil sidomos, po, prifti, e ka përshkruajt se do të vjen një pejgamber me emrin Ahmed, Isa alayhi salatu wa salam, atë ka thonë, i ka të regu, dhe thot edhe parat ka pas frike dhe ka këthyën. Atëherë, për nga meri alayhi salatu wa salam. Që temi për qartë për shikusit, ndodhë për shembol prift, udhës për në Damask, një prift i krishter, mirë po joj, sikur krishter të sotit, po krishter të vaktit, asaj kohë, vërtit, e takon Ebu Talibin dhe nipin e ti, për nga meri salatu wa salam, 12 veçar, po, edhe është shenjën mas shenjën profecis, edhe të të ruje këtë djallë se mundet me ndodhë nëjse. Po, se të ndodhë dishka, edhe nga ajo që e ka dëgju, dhe thot edhe vërtet ka pas frikë edhe ka qeni kujdeshëm se është lindje tim, është rritje tim, edhe mos të ndodhë dishka, neve e dim se si duhet të trajtohet jetimi. Edhe pse, në këtë kohë ndoshta... S'kanë qenë musliman, edhe? Po, nuk kanë qenë musliman, po në këtë kohë ndoshta jetimat nuk i gëzojnë drejtat. Ato drejta sa po i na zant me drejtat LGBT-s. Sigurisht me. I kanë lënë jetimat e fëmijët me autizëm onësh i kanë lënë. Sigurisht. Allahu na udhëzoftë. Allahu na udhëzoftë na drejtoftë. Atëherë e kthen pejgamberin alayhis salatu Muhammedin alayhis salatu wassalam në Mekkë që të jetë më i sigurt. Edhe vazhdon jeta normale, po ai ka vazhdu jetën prapë me tregti. Që, ndërkohë, nga ajo që ka thamë më herët që është marë me begati, me, do thotë, me dhenë, edhe tregtia kanë qenën para përgaditje prapë për një punë, thojza, të madhe shumë. Pse? Se njerëzit kanë natyrë të, Allahu na rujt, do thotë, si dhenë, që shtojmë kanë herë, ade, atë shprejhen, po, mi menadzhu, po, parat, edhe tregtia, vizita e vendeve të ndryshme, me u balafaqu me popuj të ndryshme, mi pa natyrat e njerëzve, qëfar tabiati, kanë qëfar kultura, kanë qëfar tradita, kanë, para prakisht, për nga meri, alihi salatu wa salam, është njoftu me ato, jo vetë të qëndronë vetëm në Mekke, edhe mos din për popuj tjerë, Allahu Azza wa Jalla ja ka mundësu këto para prakisht, para se të vjen shpalja, që pejgamberi alayhi salatu wa salam ti sheh këto sende edhe ti përjeton, ti jeton nga afërt e të din masanej se mesajji ti nuk është vetëm për banorët e Mekkës, po mesajji ti do tjetë, në thotë për gjithë popull. Deri New Zealand. Sigurisht. Dhe më tonë, puna e pejgamberi salam ka qenë bari, u ka kujdes për delet, po, edhe trektar. Ashtu. Me mingjën e vetë. Po pas taj si ndodhë që të punësohet e Hatixha?
Në atë kohë, Khadija, tash, neve kër i përmendim këto, duhet të themi radiallahu ta'ala anha, Allahu qofti kënaqur dhe razi me to, po, neve tash flasim para islamit. Po, Khadija, në atë mes, është njohë si një grua, fuqishme. Që ka qenë e fuqishme, ndërshme, me pozitë të lartë, e menqur, e mprehtë, që është marrë me tregti. Edhe, ka pas një person që është quajtur Mejsera, që është kujdes për tregtinë e saj. Atëherë... Puntore e saj. Po, puntor. A puntor moshkull. Po, moshkull. Ka qenë të Khadija. Atëherë, kur dëgjohet për Muhammedin alayhi salatu wasalam, por në ndërkohë profeti Muhammed ka bën vetëm një stash. Sigurisht edhe është për hap lajmi edhe tek Mekasit, tek krejt Mekasit është njohur si njëri besnik. El Amin. El Amin, po njëri i fjalës, i besueshëm, njëri me pozitë, po megjithatë. Edhe atëherë Khadija radiallahu ta'ala anha që është marrë me tregti ka dashtë ta merë afër vetës këtë njëri, këtë person, se edhim neve tregtia ka nevoj për njërës besnik, për njërës që punojnë drejt edhe nuk bojnë lajka apo nuk bojnë dalavera që shtojmë neve në atë gjuhën tonë, edhe konsultohet me Mejsera, me punëtorin e saj. Thot, në regull, e marrim edhe ta provojmë. Atëherë, thot, shiko, mas pari do të aprovojmë me një tregti të vogël. Mos më dhon për një herë, për gjithësi të madhe dhe tregti të madhe, se nuk dihet, po, ta aprovojmë një herë, dy herë, tri herë. Edhe në regull, ata është të arabët janë disa sende ku shkon atje, është kulëshej realin. Do se anë ka dy real, që ta është ato ka dy real, i kanë bërë tre real. E, në këtë formë, dhe thotë, dishka thjeshtë. Edhe ka shku për nga meri alihi salatu wa salam, pa tjetër i shoqru me Mejseren. Në Jemen, fillimisht ka shku, tregtia parë për nga meri alihi salatu wa salam. Meke Jemen, që nuk është ofër? Nuk është edhe largë. Për atë kohë, po, normal, ta mërmendja. Edhe shkojnë në Jemen, po, Mejsera, në thotë, shkojnë tri herë me nga meri alihi salatu wa salam, edhe ka dal i sukses shumë në tregtin e tij. Do thotë ka pru profit. Normal që nga ajo edhe ju vazhdon, do thotë si shpërblim apo si pag pejgamberit alayhi salatu wasalam në atë kohë. E atëherë, kur është Khadija, radiallahu ta'ala anha, se kjo është njëri i sukseshëm edhe duhet që ta mbanë afër vetës dhe t'i jap përgjegjësi më të mëdha, atëherë e çon për një tregti të madhe për në Sham. Prap, më thët, i shoqru me Mejsaran. Po, shkojnë në Sham, tregti e madhe, që në atë kohë, më thët, maherët e potencum se kanë bo tregti me kafsh, me hajvanat, dhe më thënë, qofshin dhenë, qofshin deve, qofshin lop, apo edhe me gjona tjera që kanë pas nevoj, me kasit, apo banorët e Mekës, që ti kenë, më thët, qoft ushqim, qoft veshmbathje, qof nga divanët e kështu më radhë. Do thot tregti e madhe që e ka punu Khadija radiallahu ta'ala anha. E, kur këthehen, atër, interesohet Khadija edhe pyt Mejsaran për pejgamberin alayhi salatu wasalam, për Muhammedin alayhi salatu wasalam. Se çfarë njeri? Do thon tri herë në tre udhimi i kibon me ta. Në Jemen, plus një në Sham, katër udhime. Atëherë... A njëri ju vërejt kërë është në udhim? Sigurisht. Edhe, aje të regon realitetin që e ka pa. Gjatë tregtis. Thot, kam pa të ky njëri që thot, është shumë besnik. Thot, që shtojmë na nuk e donë të hujen. Po, asë nuk e lëndë vetën. Thot, asë nuk e don një dirham ta merë haram, do thot që nuk i takon, që nuk është e ati, po asë nuk i a ledi kujt një dirham që është e tina. Okej, thot tjetër shka pove,
thot të pash një send, thot të ky njeri, edhe ky ishte si kur ti. Khadija me njerë ndronë shikimin, thot qa paska, që kanë asikurone. Do më thonë, sikur me atë shikim që e kanë ndryshuan, kërkon nga mejsere, ti të regon edhe ma shumë për këtë njeri. Pse, ku thave ti maherat se njeri u shifet në udhëtim. Sigurisht edhe realitet është. Thot, nuk betohet në idhuj. Nuk betohet në idhuj. Gjithë që u konë normalin atë kohë. Në atë kohë. A, të regon se Khadija, edhe Khadija pas ka qenë ashtu. Ka qenë që kur nuk është betu në idhuj. Dhe më thonë, atëherë e ka fitu besimin edhe ma shumë. Ka linde jo dashnia. Po, me njëherë ka filluën ajo. Ka fillu. Këto janë krejtë sebepe që Allahu Azza wa Jalla i ka qu para prakisht që dhe thotë edhe në këtë rast dhe thotë që pejgamberi alayhi salatu wa salam dikur të bashkohet me Khadijën radiallahu ta'ala anha, inshallah vjen ma vonë. Po, ma stajnë të flasin. Po.